Qeveria ka paralajmëruar ditët e fundit nisjen e liberalizimit të lëvizjes, duke theksuar se situata e të infektuarve me koronavirus është nën kontroll, por Bashkia e Tiranës nuk është tek mendimi. Këtë të mërkur në buletinin e tenderave është publikuar njoftimi me argumentin e përballimit të COVID-19 përmes Agjencisë së Shërbimeve Funerale, kërkohet që të blihen 56 arkivole për fëmijë nën 1 vjeç. Në fakt, kjo është një kërkesë e çuditshme, pasi Ministria e Shëndetësisë bën të ditur se deri më tani janë 21 fëmijë të infektuar me COVID-19 dhe gjysma e tyre janë të shorruar. Por agjencia në varësi të Bashkisë së Tiranës shkon edhe më tej, kërkon blerjen edhe të 75 arkivoleve të mëdhenj dhe 5 më të mëdha se standardi. Ndoshta edhe këtu kryebashkiaku duhet të di informacion shtes, pasi deri më tani, kur thuhet se Shqipëria ka kaluar pikun e pandemisë, numri i viktimave ka shkuar në 27, ndërsa 11 janë në terapi intensive, por Bashkia e Tiranës parashikon 80 viktima. Madje në tenderin e agjencisë janë bërë edhe specifikimet se porosit duhet të dorëzohen në 3 faza dhe brenda 3 javësh.